Also da. Ae disa shumë të dua, Odeon, Odeon. Unë të falja zemrën, ti më falja shpiriti, do të dua zemrëj me, sot këm jetën, jetën ti. Do të dua zemra ime, deri sa tosh jeta ime. Falindere shumë. Falindere shumë. Mërë t'i këkshë edhe këktor? Që ma prune këtë artiste, këm qenë kërëacite, Adnan Vonisha, atje dhe më ta një surprizë.